qindra besimtarë ortodoks kremtuan të premten e zezë në prag të Pashkës, e që simbolizon kryqëzimin e Jezu Krishtit. Nga katedralja Ngjallja e Krishtit, me qëri në duar dhe me lutjen për më shumë dashuri e mirëqenje, besimtarët ndoqën nga afër qendresën e epitafit, që u drejtua nga kryepeshkopi Anastas. Besimtarët ortodoks mes njëri tjetrit shkëmbyen urimet e tyre. Mirësi, mbarësi. Çfarë prisni? Çfarë doi Zoti? Ua jemi shumë të gëzuar, të lumtur. Çfarë prisni? Ne me presim gëzimet më të mëdha. Gëzuar, mbarësi, shëndet dhe ditë më të mira. Të gjithë të mirat, të rikthehet edhe një herë njerëzimi aty ku ka qenë dikur më përpara. Të ketë jetë shpresë dhe dashuri për të gjithë. A uroj gjithë shqiptarët, pavarësisht kujt. Çfarë prisni? Presim ditë të mira, presim. Me shpresë rojmë, shpresa vdes e fundit. Kremtimi së premtes së madhe kulmoi me ceremoninë e nxjerrjes së epitafit të shenjtë, ajo që njihet ndryshe si rrugtimi i fundit i Jezu Krishtit.